Ish banorja e njohur e Big Brother VIP Kosova 2, Albi, ka festuar ditëlindjen e saj të 34 në një mënyrë të veçantë dhe shumë të ëmbël. Për këtë përvjetor, ajo ka ndarë me ndjekësit e saj një portret familjar të rrallë, ku shfaqet jo vetëm me partnerin, por edhe me të treja vajzat që tani jetojnë së bashku si një familje e madhe. Në foton e publikuar, dallohet qartë lumturia dhe ngrohtësia familjare. Aty shihen vajza e madhe e Albit nga një lidhje e mëparshme, vajza e partnerit nga një lidhje e tij e mëparshme, si dhe vajza e vogël e përbashkët e çiftit. E gjithë familja ka pozuar e veshur në të bardha, duke krijuar një pamje elegante dhe të harmonizuar. Festimi duket se është zhvilluar në një jaht luksoz, i zbukuruar me balona ku shkruhej "Happy Birthday". Krahas fotos së ëmbël, Albi ka shkruar: "Duke festuar ditëlindjen time pak më ndryshe këtë vit dhe nuk do doja të ishte ndryshe. Epsilon, Epsilon, Epsilon." Imazhi ka marrë menjëherë mijëra pëlqime dhe komente urimi nga ndjekësit dhe miqtë, të cilët kanë përgëzuar Albin jo vetëm për ditëlindje, por edhe për familjen e bukur që ka krijuar. Ky moment i ndarë publikisht shënon një kapitull të ri në jetën e Albit dhe tregoi harmoninë dhe dashurinë brenda familjes së saj të zgjeruar, duke u bërë një nga postimet më të komentuara dhe të pëlqyera nga fansat.